jemi në një moment alarmues për sa i përket demokracisë në Shqipëri. Nëse nuk do ngjeshemi për këto, nuk mund të arrijmë dhe hapim konkret për të pasur atë çka ne pretendojmë, për të pasur dhe një opozitë fort. Dhe unë çka edhe këtë dua ta mbyll, thjesht si bëj opozitës, nuk mjafton vetëm të jemi të bashkuar, mjafton të kemi të vim me një ide dhe me një pakt me kombin. Duhet të përshpëtojmë demokracinë, të sillim një pakt konkret, të bashkohemi jo për të bashkuar ata që ikën dhe ato që shkruan, por për të bashkuar shqiptarët rreth idejës për të shpëtuar demokracinë. Duhet vim me një ide, vetëm me këtë mënyrë ne mund të mposhtim këtë regjim autokratik, këtë regjim që po na çon drejt një momizmi dhe drejt asaj që është e drejta jonë thepësore, e drejta e votës. Mendoj se kur është shkelur respekt ajo vlera që ka vota, është shkelur gjithçka në Shqipëri.